Moti I trazuar, që ka përfshirë vendin tonë nga mbrëmja djeshme, është shoqëruar jo vetëm me reshje shiu, por edhe erë të fortë. Si pasojë këtyre kushteve atmosferike, mëngjesin e sotëm, janë shënuar vonesa në mbërrijtjen e tragjeteve nga Bari në portin e Durrësit. Konkretisht, referuar të dhënave të autoritetit portual Durrës, AFO Marina, ka mbërritur në orën 9:15 minuta, përsa tragjeti Rigel në 9:40 minuta të mëngjesit të kësaj të diele. Pra për të dy tragjetet e linjës Bari-Durrës, është regjistruar më shumë se 60 minuta vonesë se sa orari I përcaktuar. Ndërkaq, sipas parashikimeve pritet një përmirësim I motit në mbrëmje, por që do të shoqërohet me ulje të temperaturave të ajrit. Ditën e hënë do të ketë alternime vranësirash me intervale kthjellimi. Në mesditë pritet reshje shiu me intensitet të ulët në pjesët më të madhe të vendit. Në lartësinë mbi 300 metra në Verilindje dhe mbi 700 metra në pjesën tjetër të vendit, reshje bore me intensitet të ulët. Era ditën e diel të dohën do të fryjë nga kuadrati I veriut me shpejtësi mesatare nga 1 deri në 8 metër për sekond dhe rrëherë deri në 20 metër për sekond.